Përshëndetje të dashur fëmijë. Ja ku jemi sërish së bashku. Sot do të njihemi me një shkronjë tjetër të alfabetit të gjuhës shqipe. Do të njihemi me shkronjën dh, dh e madhe e shtypit dhe dh e vogël e shtypit. Çfarë të veçante ka shkronja dh? Shkronja dh është shkronjë dyshe e përbërë nga shkronja d dhe shkronja h. Por kujdes, kur ato janë bashkë, lexojnë gjithmonë si një shkronjë e vetme. Pra keni shkronjën dh. Gjithashtu, pra ne kemi dy shkronja dhe një tingull, pra që dëgjojnë një tingull. Pra, gjithmonë mos të harojmë që ato kur janë bashkë, lexojnë si një shkronjë e vetme. Gjithashtu, kujdes dhe në shqiptimin e shkronjës dh, pra në fjalë të cilat kanë shkronjën dh, sepse kur i lexojmë sakt, nuk bëjmë dhe gabime, pra kur shkruajmë dhe fjalë që kanë në trupin e tyre, pra shkronjën dh. Të shohim së bashku me mësuesen grafikun e shkronjës dh dhe një fjalë që fillon me shkronjën dh. Dh e madhe e shtypit, pra kujdes lexohet gjithmonë si një shkronjë vetme, pra kemi dy shkronja dhe një tingull që dëgjojmë, dhe shkronja dh e vogël e dorës, dh e vogël e shtypit, shkronjën dh të madhe të dorës, kujdesi lëviz dora, dhe shkronjën dh të vogël të dorës, pra kujdes pra si lëviz dora. Ja të shohim me një fjalë që fillon me shkronjën dh, cila fjalë është nga vizatimi, fjala dhurat. Ja ku e kemi dhe tek figurat e teksti, pra një fjalë, fjala dhurat, që fillon me shkronjën dh. Le të mendojmë së bashku me mësuesin edhe në fjalë që fillojnë ose që kanë në trup shkronjën dh. Kthejmë fjalën dhurat, dhurim, dhëmbi, brezi, dhomë, e fjalë të tjera që mund të mendojmë dhe të gjejmë. Ti të shohim së bashku me mësuesin pak figurën tek teksti, çfarë vëmëre? Vëmëre një vajzë e cila është habitur kur shej dhomën që është e mbushur plot me dhurata. Ja të dëgjojmë së bashku me mësuesen, pse është habitur vajza kur ka parë dhomën të mbushur me dhurata? Unë sot kam ditë lindjen. Në dhomë ka dhurata. Unë kam dhuratë, një dhelpër dhe një arush. Dhelpra nuk është e madhe. Arushi është i madh. Dhoma. Dhurata. Dhelpra. Pra, çfarë dëgjuam? Pse vajza pra ishte habitur se ka sot ditë lindje? Ja ti lexojmë së bashku me mësuesen dhe fjalit sa po dëgjuam. Unë sot kam ditë lindjen. Në dhomë ka dhurata. Unë kam dhurat, një dhelpër dhe një arush. Dhelpra nuk është e madhe, arushi është i madh. Gjithashtu të lexojmë dhe fjalët që i kemi me etiketë tek figura, dhoma, dhurata dhe fjalën dhelpra. Tek ushtrimi 1, mësuesi apo lexon fjalët, ju do të gjeni do të tërëthoni shkronjën dhë të madhë ose të vogël të shtypit dhe do të numëroni pra se sa shkronja dhë. Pra kemi fjalën dhoma, kujdesi, sa mësuesi a kemi dy shkronja një tingull që lexohet gjithmonë pra si një shkronjë e vetme. Te fjala dhoma, kujdes, pra marrim dhe dë dhe hënë, është një shkronjë e vetme. Fjalën brezi, kujdes kur të rrethoni, fjalën shkronjën dhë, i madh, baron me shkronjën dhë, e kështu ju do të vazhdoni, mësuesi apo i lexon, dhurata, dhëmbi, e madhe, dhelpra, dardha, i e bardhë, dhurata, kërpudha dhe fjalën dhurim. Çfarë vëmëre? Njëherë fjalën dhurata e kemi me shkronjë dhë të vogël të shtypit dhe njëherë kemi të shkruar me shkronjë dhë të madhe të shtypit. Sepse këtu me shkronjë të madhe është emër njeriu, pra dhe emrat e njerëzve kemi mësuar që i shkruajmë me shkronjë të madhe. Te kushtrimi 2, sipas modelit, na ndihmojnë figurat që të kuptojmë nëse kemi fjalë që nuk e dim kuptimin, duke plotësuar në fillim me shkronjën dh të madhe të shtypit dhe poshtë me shkronjën dh të vogël të shtypit, le të lexojmë së bashku me mësuesen fjalët që na formohen: brezi, dhëmbi, dardha dhe fjala kërpudha.
kemi mësuar, le të kujtojmë së bashku me mësuesin, çfarë kemi mësuar deri sot të bëjmë pyetje në gjuhën shqipe? Ë? Kemi mësuar me fjalën kush je ti, kush është ai, kush është ajo, me fjalën çfarë, pra me ato përimin pyetës çfarë, kur pyen si për një send, për një objekt, çfarë është ajo atje, çfarë është kjo këtu. Gjithashtu, kemi mësuar dhe të bëjmë pyetje kur duam të dim nga cili qytet, nga cili vend vjen dikush, nga jeti, nga janë ata, kështu me radhë. Ja të shohim sot, në gjuhën shqipe do të mësojmë të bëjmë pyetje me këtë fjalën si. Si është dhoma? Dhoma është e madhe. Si është dollapi? E shohim dhe figurën. Dollapi është i madh. Pra sot po ushtrohemi të bëjmë pyetje me këtë fjalën si. Pra ne kur duam të gjejmë dhe një cilësi, pra si është dhoma? Dhoma është e madhe. Si është dollapi? Dollapi është i madh. Ne të shohim së bashku me mësuesin pak fjalët e madhe dhe i madh, që na tregojnë pra një cilësi se si është dhoma dhe si është dollapi, por dhe se si ato përshtaten fjala e madhe me fjalën dhoma, dhoma e madhe, dhe i madh me fjalën dollapi, dollapi i madh. Le të ushtrohemi dhe ne të bëjmë pyetje përgjigje me fjali të plota, pra duke krijuar dialog të thjesht, duke përdorur pra këtë fjalën si. Si është dhëmbi? Dhëmbi është i bardhë. Si është dardha? Dardha është e verdhë. Mund të bëjmë dhe pyetje të tjera. Si është dhelpra? Dhelpra nuk është e madhe. Si është arushi? Arushi është i madh. E kështu me radhë, si është molla? Molla është e kuqe. Pra, edhe ju mund të bëni pyetje përgjigje duke përdorur pra këtë fjalën si ku ne duam të dim një cilësi. Tek ushtrimi 3, sipas modelit, duke plotësuar me shkronjat e mëdha të shtypit, ne nga formojnë fjalët, kemi thënë që shkronja D thamë shkronje për bërë nga shkronja D dhe H, me fillim pra me shkronjën D të madhe të shtypit, nga formojnë fjalët bardha, kërpudha dhe fjala udha, më poshtë nga formojnë fjalët dhurimi, dhërmiu, dhurata, që shkruajmë me dhë të madhe të shtypit, sepse janë emra njerëzish ose emër qytete, vëndesh, i shkruajmë me shkronjë të madhe, dhe në fund me shkronjë dhë të vogël të shtypit, fjalët dhia, dhoma dhe fjala dhëmbi. Tek ushtrimi 4, do të lidhim figurat me fjalët që do të na formohem, duke plotësuar shkronjën dhë. Atëherë, duke vënë shkronjën dh, na formojnë fjalët, i lexojmë së bashku me mësuesin. Fjala dhelpra, dhia, dhëmbi dhe fjala brezi. Le t'i lidhim me figurat, fjalën dhelpër e kemi të lidhur këtu me figurën, pastaj fjalën dhia me figurën të dhia, fjala dhëmbi, ja ku e kemi figurën e dhëmbit, dhe fjala brezi, pra e lidhim këtu tek me figurën e brezit. Me fjalët që kemi, ju mund të formoni dhe fjalit të thjeshta. Për shembull, dhelpra është dinake, dhëmbi është i bardhë, dhëmbi është i prishur, e kështu me radhë mund të formoni fjalit dhe t'i shkruani në fletore. Kur të kujtojmë së bashku me mësuesen, çfarë mësuam sot? Ne u njohëm me një shkronjë tjetër të alfabetit të gjuhës shqipe, pra u njohëm me shkronjën dh. Ne mësuam që në alfabetin e gjuhës shqipe ka dhe shkronja dyshe, pra janë shkronja dyshe, shkronja dh është bashkëtingëllore, është e përbërë nga shkronja d dhe h, kujdes gjithmonë ato lexohen si një shkronje vete, pra kemi një dy shkronja dhe dëgjojmë një tingull, pra dh. Kujdes në shqiptimin e shkronjës dh, mësuam dhe shumë fjalë të tjera, të cilat fillojnë ose kanë në trupin e tyre shkronjën dh, pra pasuruan fjalorin me shumë fjalë të reja. Sot u ushtruam në pjesën e gramatikës të bëjmë pyetje me këtë fjalën si, si është dhoma, si është dollapi, si është dhëmbi, të përgjigjemi dhe ne me fjali të thjeshta duke krijuar dialog të thjesht, dhe në fund të plotësojmë, të mësojmë dhe fjalë të tjera duke lidhur dhe figurat me fjalët pra tek libri. Miru pafshim në mësimin e ardhshëm.